Segmentet rrugore Korç Pogradec dhe ai Pogradec Qafthan që janë njëkohësisht edhe pjesë e aksit nacional që lidh gjithë juglindin e vendit me Tiranën dhe Durrësin. Vijojnë të jenë ndër akset më problematik se i takon aksidenteve, një pjesë të cilave edhe me pasoja fatale për njerëzit. Vetëm gjatë muajit gusht dhe dy javëve të parë të muajit shtator, në këto segmente janë shënuar 12 aksidente serioze, me pasoja 5 persona të vdekur dhe 13 të tjerë të plagosur. Ndërkohë, në këto të dhëna nuk llogariten aksidentet e tjera që nuk kanë patur pasoja në njerëz, por vetëm dëme materiale. Mjetet bujësore që dalin në aksin kryesor pas sinjalistikën e duhur, jashtë normave të qarkullimit, si dhe drejtuesit e bicikletave dhe motorcikletave që qarkullojnë në këto segmente rrugore, përbëjnë shkaqet kryesore të aksidenteve. Ato bëjnë kalimin nga një anë në anën tjetër. Aty duhet kujdesi jashtëzakonshëm i drejtuesve të tyre dhe duhet të jenë dhe këta një njohës, duhet të njohin sadopak elementet bazë të kodit rrugor. Do dhe nenet e kodit rrugor. Kryesisht këto të kapërcimit nga njëra anë e kaleqatës në anën tjetër, që kujdesi duhet jetë maksimal. Kur rimorqët bujësore apo mjetet bujësore kalojnë një peshën e tyre vetjake, duhet të pajisin drejtuesit e tyre me leje drejtimi. Mosnjohja e këtyre rregullave shkaktojnë edhe këto aksidente. Pavarësisht gjendjes dhe sinjalistikës së mjeteve që përfshihen aksidente, si dhe kushteve të rrugës, eksperti apelon që faktori njëri është vendimtar në këto aksidente. Ju bëj thirrje drejtuesve të mjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Të çfarëdo lloj drejtuesi mjeti, se mjet quhet edhe bicikleta. Duhet të ruaj në sensin e vetë të lëvizjes, duhet të ruaj në korsin e lëvizjes, të respektoj nenin 121, të pozicionohen mirë në korsin e lëvizjes dhe asnjë gjë nuk të gjen. Në qarkun e Korçës, nga Qafthana deri në Kapshtic, janë të paktën 6 pika të zeza që janë zonat më problematike sa i takon aksidenteve, ndërsa po në këta aks, janë mbi 470 hyrje dalje, një pjesë e tyre edhe të palishme.